parashikimi i muajit për shenjën e gafores, për çfarë energji do të ketë ky muaj për ju, se çfarë tipare do të ketë. Është e çuditshme, domethënë, në çdo moment themi gjithmonë një shenjë pasus apo shkoj. Dhe juve këtu me sa duket o ju lidh, si ta thuash, shumë puna me një shenjë të demit, ose pastaj si ta thuash, ju do luftoni më tepër për vlerat tuaja brenda këtij muaji, vlerat tuaja morale dhe jo vetëm, sepse kjo është banesa e dytë, se shkon që ka një dysh aty për sipër. Do të thotë që kjo është letra numër 2, ose më saktë demi është banesa e dytë në astrologji, që do të thotë se përfaqëson vlerat morale, aspekti monetar, do me thënë fitimet që unë gjerë nga puna ime, do me thënë do t'jeni shumë të fokusuar në punën tuaj, në fitimet që keni nga puna juaj, do të dëshironi të shtoni fitimet tuaja, është aspekti cilësor i jetesës, do të thotë sa cilësi ka jeta ime, sa cilësi ka puna ime, sa cilësi ka marrëdhënia ime në çifra, në të tilla gjëra do t'jeni të fokusuar brenda këtij muaji. Dhe gjithashtu, se sa arini realisht ta shijoni me të vërtet jetën. Okay, pra, këto janë çështjet që do ju fokusoj, të cilat do të jeni të fokusuar edhe më tepër gjatë këtij muaji. Nëse jeni fermer ose nëse jeni shumë të lidhur me tokën tuaj, do të mendojeni edhe më tepër se çfarë duhet të bëni me prodhimin tuaj, nëse ja vlen apo jo ta mbani, çfarë mund të ndryshoni, çfarë mund të bëni me tokën që posedoni. E kupton, më thënë, kjo është aspekti material i jetës dhe ju do të jeni shumë të fokusuar në të gjitha çështjet që kanë të bëjnë me aspektin material dhe jo vetëm dhe cilësor të jetës tuaj në via të përgjithshme. Kemi eklipsin që ndodh në këtë shenjë, sigurisht që ju prek as i bëhet fjalë, mos harojmë që merr pjesë Hëna, që është edhe, sa thua, planet, jo planet, se ato kot, që është edhe ylli juaj, se yll është në pak, pasi ne quajmë satelit, nëse se do të thjesht do të thënë, është ky trup qellor ai i cili ju kryeson juve ose që është sa thua, trupi juaj qellor, pra ndikon tek ju dhe ndikon pikërisht në këto sa thua, cilësi, okay, do të thënë në këto cilësi edhe ndikon. Po ta marrim tamam, është banesa juaj, po ta marrim aktualisht, është banesa juaj e 12, që do të thotë, jo më fal, është e 11-a, që do të thotë po, janë pikërisht aspiratat, janë ëndrat tuaja, janë realizimet që ju kërkoni të keni, janë vlerat tuaja morale, madje të egzaltuara këto vlera morale, kështu që me këtë gjë do të jeni të angazhuar. Brenda këtij muaji, aspekti material dhe cilësia e jetës tuaj, do të thënë janë fokusi i momentjes tuaj brenda këtij muaji. Java e parë e këtij muaji çfarë sjell për ju lajme? Në vijat të përgjithshme, nëse duket lajme pozitive, mund të përfitoni nga oferta të ndryshme që mund t'ju bën në fusha të ndryshme, për shembull ulje çmimesh, oferta që kanë lidhje me çmime përsëri, ulje çmimesh për sa i përket një veshje të caktuar, për sa i përket një objekti që doni të blini, për sa i përket një kompanie telefonike, pra diçka që jepet në formën e një oferte. Do të ndjeni pak sa të privilegjuar gjatë pjesës së parë të muajit, ose kujdes. Kujdes sepse nëse puna ju lidh me një femër, atëherë kjo femër ju sheni meshkuj. Kjo femër është si ta thuash e ndihet e privilegjuar, është një femër tek e cila nuk mund të mbështeteni tamam sepse kërkon vetëm përfitim ekonomik nga ju, mase ndoshta po prisni lajme për saj, po ndoshta lajme nuk do ketë. Pse? Sepse ato gjëra që ajo ka dashur të marrë për ju, shika marrë, tani thjesht po ju lënë në dëshpërim sipër. Nëse po prisni një prekje të mirë të fatit brenda pjesës së parë të muajit dhe mund të mos ketë, më tepër duket se jeni të dëshpëruar pikërisht sepse nuk do ketë ndryshime të mëdha, ashtu sikur se ju po i prisni, por mos u dekurajoni, gjërat kanë për të ndryshuar. Pra, e shikoj që jeni në pritshmëri të ndryshimit në vijat të përgjithshme në jetën tuaj dhe ky ndryshim mund të mos vinë në pjesën e parë të muajit, që pjesë së dytë të muajit ende jeni duke pritur, por pak më të qetë, le të themi gjatë pjesës së dytë të muajit, mbas mesa duket e keni fjetur mendjen për disa gjëra, keni më tepër fitim gjatë pjesës së dytë të muajit dhe gjithçka që keni kërkuar mesa duket ju shpërblehet në pjesën e dytë të muajit. E kuptoni që jeni pjesë e një komuniteti, e kuptoni që jeni pjesë e jetës së dikujt, e kuptoni që jeta juaj më në fund ka një farë kuptimi, pra është ndryshe komplet nga pam në pjesën e parë të muajit për ju. Dhe përsa i përket pjesës së tretë të muajit, atëherë këtu bëni kujdes me shëndetin tuaj ose shëndetin e dikujt tjetër, mund të, sa thuash,
se them bëni kujdes me shëndetin tuaj sepse mund të zhgënjeni shumë nga një person që e kuptoni se është me dy fytyra ose që mundet t'ju mashtrojë, okay? Dhe kjo gjë mund t'ju bëjë domethënë të ndjeni me të vërtet shumë keq, por sido që të jetë, sido me qenë, prap fitimet janë të mëdha, domethënë gjatë fundit të muajit, që do të thotë po ta përmbledh, kujdes me shëndetin tuaj, pikëse parë se me shëndetin e një personi tuaj të dashur, kujdes nga personat që mundohen t'ju mashtrojnë dhe në fund pavarësisht gjithçkaje, duket se ju e merrni fitimin tuaj dhe vjen në formë një dhurate që është pa kundërshtuar mas bëhet fjalë, është diçka që bën shumë të lumtur dhe që ju jep shumë shpresë për sa i përket të ardhmes. Pra me fitim ju del ky muaj, por që nga fundi i tij